A i njeri, kam i fitu 99 përqind, mirë po Zoti Bosha, në Republikën, në të cilin, dikush fiton 70, 80, 99 përqind, as ti zbesoj që ki qep me jetu. Okej. Që shumë mendoj, dhe? Rama, si e pat deklaratën e Kurteshit. Së të me komentu, së të me ranë qatë nivel, të s'përdo s'me komentu Kurteshit, po të me vazhdu kometa nëse mu i qatë pjesë. Okej, a mund të komentojmë Kurteshit? Okej, masane, se s'përdo. Jo, qërështja nuk kam unë ndë një komentu. Po, deklaratë kështu publike, ka se s'përdo. Po, nuk i di unë e këto prapaskenat që për të dimalje, asë i mirë nga me to si qërështë. Më rogë në unë veç mendoj që vendimet e gjykatës kushtetuese duhet respektohen në këtë drejtë. Dhe sa i përket mekanizmet i quajtur basi e komunave me shumicë serbe, nuk do të hyjë në debate politike që janë tu zhvillu këtë. E ki asociacione, veç janë cilë dhe në ishte mbrana. Në kuadrë të këti debate edhe këto zhvillime përndodhë. Sa i di, nuk ishte tema e Zotit Kurteshi bashkësia komunave në këtë rast. Apo? Qëndrimi edhe raporti me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo. Po kështu ishte? Po jo, ka të regu së është i sinqert, e shpjegova, nësë më shtim e shpjegu për shtim. Jo, po tani i sinqert, po me raportin me Amerikën e komentoj ishtu. Po sotë shatë komentu, liderët jetë që i kanë manipulu Shtetet Bashkuara të Amerikës, tjetër sen kanë mendu e tjetër sen një kanë thonë me zhve ndërkomtar. Kjo është qëndrimi. Tashtë me Zotin Kurti, qëndrimi ti dhjet botnisht, edhe aja thot nërkomtorve, me shumë qëtësi, me shumë respekt, duke me prapë mik. Mik i kujna? Mik ja dem demoqit, edhe i te grishtave, anti shtetë. Po sot e lybë mërë për Amerikanë asociacionin, Serbia më të Serbia. A tha vetë Zotin Kurti, jo të lutën, dimaj, a tha vetë Kryeministri Republikës, për Radio Evropa e Lirë, tha po, kemi parlajmërime që të zvoglohen shtetja po Kosovën, a tha, apo nuk tha. Paralajmëri me jopën be, zotë Matoshi. Kush jepë? Paralajmëri me tila. Kush? Ata që kanë ke ju shtetë në Kosovë, që kanë vitu lundet për Kosovë, zotë i Bosha. Zotë Matoshi, ata në kanë qëliru. Ata shqyqërë që kanë qëllu, edhe më menaj që fotin maj madhi Kosovës, Amerika o super fuqin në botë. Së të shkone fuqitit dhe zbesaj që na këshmi posë këtë fatë. Edhe kjo nuk në aban neve, që me pajtu qëka do që kërkon Vucici, se ti pe përzin ku pe kundështojnë a Vucici, pe kundështojnë Amerikën, si e ato e kundështojnë Amerikën. Na e kena vetën me Vucicin, për Vucicin, met opozita Vucicit, metja kunder Vucicit, Serbia, që jemi nata që e studiojnë Vucicin. Jo, a? Metja të opozita, atile të uftërë. Kunde mështë studiuar Vucicin, kena përbëndu që e të oveshje palidhe. Jo, Marveshtet të dëmshme për kujna kanorë, zote Matoshi. Për Amerikanëve, jo, zoti Bosha, nëse.